Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ajo është 62 vjeç dhe nuk ka asnjë thinjë. Sekreti sa qëndron te ky përbërës. Flokët tuaj mund të thinjen edhe para kohë. Ato fjetë e argjenta me kalimin e moshës kanë bukurinë e tyre, por shumë individ mund të ndjehen në siklet. Për të mbuluar thinjat ka shumë produkte dhe kimikate, që nga ngjyra e flokëve ose dhe shampot bimore. Ndaj në këtë video do ju sjellim një trajtim, që zgjat vetëm 14 ditë dhe zgjidh problemin tuaj më të madh, thinjat. Përbërësit që duhem për këtë recet janë 6 patate dhe 1/2 litri uji, gjithashtu ju duhet edhe një tas. Si fillimi, qironi patatet dhe lëkurat në një tenxhere të madhe dhe derni brenda 1/2 litër uji. I jepni një val për 30 minuta në temperaturë të mesme. E kulloni lëkurën nga lëngu dhe lini të ftohet përpara se ta aplikoni në flokët tuaj. I lani flokët normalisht, hidheni këtë lëng patatesh dhe më pas i thani flokët. Përsëritini trajtimin 2 ose 3 herë në javë. Flokët e argjënt nuk do të duken më dhe është e rëndësishme ta përdorni këtë si pas recetës në mënyrë që të mbroni flokët dhe të largoni thinjat tuaja. Thinjat mendohen të jenë tregues kryesor i plakjes, por jo domosdoshmërisht. Flokët e bardhë ose gri nuk do të thotë gjithmonë se po plakeni. Flokët fillojnë të zverdhen kur folikulat e tyre nuk prodhojnë më melaninën, pigmenti që u jep ngjyrën flokëve. Kjo gjë ndodh zakonisht mbas të 30-tave, por nuk do të thotë që një 20 vjeçar mund të mos ketë thinja. Përpos melaninës, janë disa faktorë të tjerë të cilat luajnë një rol të rëndësishëm në daljen e thinjave. Sipas një studimi të kryer nga Universiteti i New Yorkut, 4 janë arsyet kryesore të cilat ndikojnë në shfaqjen e thinjave në moshë të re. Një nga këto arsye është edhe stresi. Nëse shikoni thinjat në të 20-tat, që nuk është e zakonshme, vetëm se edhe prindrit tuaj janë thinjur pothuaj në këtë moshë, kjo është një nga arsyet pse mund të jetë stresi. Nëse thinjat ju shfaqen më herët se familjarët tuaj, kjo ka të bëjë me mënyrën tuaj të jetesës dhe stresin. Ndaj tregoni kujdes, mos qëndroni të stresuar nëse nuk doni që të thinjeni më herët. Megjithëse ekspertët kanë pasur shpeshherë debate, të gjithë bien dakord në një fakt. Stresi është një fakt që ndikon shumë në krijimin e thinjave. Edhe probleme shëndetësore mund të ndikojnë në krijimin e thinjave tuaja. Në raste të rralla, shfaqja e thinjave në moshë të re mund të jetë edhe si pasojë e sëmundjeve të ndryshme. Për shembull, tiroidet mund të ndikojnë në shfaqjen e thinjave tuaja. Edhe sëmundjet e tjera që kanë të bëjnë me rënien e imunitetit gjithashtu ndikojnë edhe të flokët. Mungesa e vitaminave është një arsye tjetër përse mund të thinjeni më herët. Një tjetër mundësi e shfaqjes së flokëve gri mund të jetë edhe mungesa e vitaminave, kryesisht e B12-s. Ka një numër të madh të faktorëve që mund të sjellin rrezikun në thinjen e flokëve. Më të prekshim janë dieta drastike, për shembull ata që vendosin të ndjekin një dietë vegetariane ose vegane. Nëse shfaqja e flokëve gri për mungesë të vitaminave duhet të përdoret si një suplement i B12-s, sepse nëse kjo situatë vazhdon, atëherë ka shumë mundësi të shkoni deri në anemi. Edhe duanpirja mund të shkaktojë gjithashtu thinja në flokët tuaj. Duanpirja është një nga shkaqet më të këqija që ndikon në shfaqjen e flokëve gri. Nëse je duanpirës i rregullt, me shumë mundësi thinjat i ke para moshës 20 vjeçare. Nëse i shikoni me kujdes duanpirësit, do të vini re se edhe rrudhat e para në lëkurën e tyre mund t'jenë shfaqur me herët. Ndoshta nuk shikoni thinja në skalp, por ja që shenjat në këtë rast shfaqen edhe te folikulat. Ndaj tregoni kujdes dhe hiqni dorë nga duani, nëse nuk doni që të dukeni më të vjetër dhe me flokët gri. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Ushqimi luan një rol shumë të rëndësishëm në rastin e flokëve gri. Këto janë ushqimet që duhet të merren më shumë në konsiderat. Është rëndësishme të dini se ushqimi ndikon shumë në rritjen dhe gjendjen e shëndetit të flokëve. Edhe kur flokët e para të bardhë fillojnë të shfaqen, ju duhet t'i kushtoni vëmendje asaj që hani. Ka ushqime që mund të kundërveprojnë me problemin. Nëse mund të përcaktojmë atë,
sepse u japin flokëve ushqyese të duhur që kanë nevojë për të bërë edhe melaninën. Fal kësaj të fundit, flokët janë me ngjyrë. Me qëllim të zgjidhni problemin në flokëve të bardhë ose thinjave, është e nevojshme të furnizoni ushqime të pasur me bakër dhe të konsumoni ato sa më shumë. Kjo substancë do ndihmojë trupin të prodhojë më shumë melanin. Në ushqimet e pasur me bakër janë arrat, vaji peshkut, kërpullat e farat e lule diellit, edhe çokoladat, por aq kohë sa janë të hidhura, është e përkryer për të përfshirë në dietën tuaj, pasi është shumë e pasur me bakër. Ky i fundit, përveç se është një aleat i shkëlqyer për flokët e bardhë, është plot me përfitime dhe është shumë i mirë për shëndetin. Vitaminat gjithashtu luan një rol të rëndësishëm në promovimin e qarkullimit të gjakut në zonën e kokës. Prandaj ne favorizojmë frutat, drithrat, vezët, vishtajoret dhe të gjitha ato produkte të pasur me vitaminë C, si kivi dhe frutat e kuqe. Ka disa mënyra se si mund të parandaloni problemin dhe të largoheni gjithmonë më shumë nga thinjat. Përveç të ushqyerit, mund të sjellin vëmendje edhe faktorët e tjerë. Për shembull, shmangni pirje në duanit, sepse pirja e duanit është armiku numër 1 i shëndetit tuaj. Ne shmangim përdorimin e shampove dhe produkteve të flokëve që janë shumë agresive dhe rrezikojmë të prishim flokët më herë se sa pritej. Kujdes me stresin, ky i fundi ndikon shumë në shëndetin e flokëve. Pra, në raste të periudhave mjaft stresuese, ne përpiqemi të favorizojmë aktivitete të tilla si yoga dhe meditimi. Është e rëndësishme që të keni një shëndet të mirë mendor për të patur edhe flokë sa më të mirë dhe të pathinjur. Shkencëtarët kanë zbuluar disa ushqime të dobishme për të luftuar thinjat në flokët tuaj. Nga studimet e kryera ka rezultuar se konsumimi këtyre ushqimeve mund të eliminojë thinjat tuaja. Ja cilat janë këto ushqime. Në krye të kësaj liste që duhet të konsumoni janë arrat. Arrat janë të pasur me biotin, vitaminë E, si dhe acide omega 3, po ashtu janë të pasur edhe me sasi të madhe të bakrit. Bakri është një nga elementet kryesor për të pasur flokë të shëndetshëm dhe pa thinja. Një tjetër ushqim që duhet të përfshini me patjetër në regjimin tuaj ushqimor dhe ta konsumoni sa më shpesh është veza. Sa herë që mendoni për vezët, imagjinoni maskat e flokëve. Ato përmbajnë substanca që ndikojnë në rritjen e flokut tuaj. Përfshirë si proteina, vitamina D dhe B, biotina ndihmon në prodhimin e keratinës që shton forcën dhe elasticitetin e flokëve. Guackat e detit largojnë zbokthin. Nëse vuani nga lëkura e thatë e kokës, atëherë duhet fajsuar mungesa e zinkut. Ajo që femrat mendojnë gabimisht është se zbokthi vjen si pasojë e mungesës së mineraleve. Zinku ndihmon në funksionin e sekretimit të vajrave të flokut tuaj, dhe në këtë mënyrë ju do të keni edhe zbokth në kokën tuaj. Prandaj nëse vuani nga zbokthi, përfshini ushqime me zink në dietën tuaj. Zinkun mund ta gjeni te farat e kungullit edhe në disa lloje të peshqve. Me kalimin e viteve, flokët bëhen të brisht dhe shumë të dobët. Një nga arsyet është rënja e nivelit të substancave të silicit. Ky mineral është mjaft i rëndësishëm për ruajtjen e ekuilibrit të hormoneve. Tërshëra është një burim shumë i mirë. Prandaj, pse të mos e hani një tas qull në mëngjes? Specat e kuq parandalojnë të çarat e flokëve. Vitamina C mbron flokët nga dëmtimi që mund të shkaktojnë radikalet e lira. Është e rëndësishme për prodhimin e sebumit dhe të kolagjenit. Gjithashtu çarjet janë shenja që nuk furnizohen me sasi të mjaftueshme të vitaminës C. Specat e kuq janë një burim i duhur. Pastaj portokalli, dardha, domatet dhe brokoli gjithashtu ofrojnë benefitet e tyre për të mbajtur flokët sa më të shëndetshëm. Mes aleatëve të çmuar për këtë gjë është edhe çokolata, sidomos ajo e zezë, që rrit melaninën, përgjegjësinë e ngjyrës së flokëve, ndërsa parandalon shfaqjen e thinjave ose flokët gri në të bardhë. Edhe salmoni ofron zgjidhjen e tij të përkryer për të pasur flokë sa më të shëndetshëm. Në këtë peshk të yndyrshëm gjejmë selenin, i cili luan një rol jetësor në prodhimin e disa hormonave, përfshirë edhe ato që lidhen me shëndetin e flokëve. Ai përdoret për trajtimin e flokëve me thinja dhe ka një rol të rëndësishëm në luftimin e procesit të plakjes së përgjithshme dhe të radikaleve të lira në veçanti. Vezët ofrojnë benefitet e tyre edhe për të pasur flokë sa më të shëndetshëm. Edhe konsumimi i ushqimeve të pasur me antibiotik mund të jetë i dobishëm. Vezët gjejnë më shumë vitaminën E.
që përmban mjaft të mirë kundër plakjes, parandalon dhe largon shfaqjen e flokëve të gri. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.